Ndërkohë, edhe në New York është ngritur flamuri kuqezi, kolegu Beqir Sina na tregon edhe për emocionet e këtij momenti, cilin do ta kem tashmë në komunikim. Beqir, ju përshëndes. Ku ngrit flamuri dhe si ishte pjesëmarrja në këtë eveniment, në këtë çast? Ka qenë një nga festat më të bukura që është zhvilluar të ngritjes së flamurit për vite të tëra këtu në sheshin Bowling Green të New Yorkut. Kjo ishte nga më të bukura dhe nga më emocionante, nga që për herë të parë në këtë shesh ngrihet në mënyrë zyrtare Bashkia e New Yorkut, majori i qytetit Eric Adams ishte pjesëmarrës dhe dhuroi me këtë rast ose i dha komunitetit shqiptar një proklamat në të cilën e njeh 28 nëntorin si ditën e flamurit, ditën e shqiptarve. Dhe me këtë rast në shtyllën kryesore të qytetit, shtizën kryesore të qytetit në këtë shesh, që është nga sheshet më të famshme të New Yorkut, është qendra financiare më e madhe Wall Street. Aty sot u bë ngritja e flamurit kur morën pjesë disa qindra shqiptar, mes tyre e shqiptar që të rinj dhe të reja, studentë dhe studente shqiptare që janë këtu në New York dhe rrethinat e saj, por ishin edhe personalitete ose udhëheqës të shoqatave dhe të organizatave. Dhe mysafir nga vendlindja. Nga Shqipëria mori pjesë deputeti i PDI-us, Shpëtimi Ndrizi, ishte pjesëmarrës në këtë manifestim. Ishin edhe përfaqësuesit e Kosovës, deputet të parlamentit të Kosovës. Por gjithashtu ishin edhe pjesëmarrës në këtë ngritjen e flamurit. Në momentin që ngrihet flamuri, ishin edhe udhëheqës të shoqatave dhe organizatave dhe kryetari i Federatës Panshqiptare Vatra, Elmi Berisha, i cili shoqëroi ngritjen e flamurit me himnin kombëtar. Gjatë ekzekutimit të himnit kombëtar, pasi përfundoi himni kombëtar dhe flamuri u ngrit në majën e shtizës, një grup valltarësh, të rinj të reja shqiptar nga grupi folklorik Rozafa me koreografe Angelina Nika, interpretoi ose luajti një valle me motive shqiptare, me motive të treve të Tropojës, vallja Tropojës që është një valle famshme e Kijevit, dhe i arriti bukurinë dhe emocionet ngritjes së flamurit. Pra, ngritja e flamurit u shoqërua me një aktivitet ose me një spektakël, me një performim të shkëlqyer të këtij grupi këtu përpara sheshit të Bowling Green. Që kulmoi fiks në fakt në përvjetorin e 110 të ditës së flamurit, ditës më të rëndësishme të shqiptarve, po nga të huaj ndoshta si u prit ky moment kur teksa u vendos edhe muzika popullore tradicionale shqiptare, si është atje le të themi edhe jetesa mes shqiptarve dhe amerikanëve. Kë të këtu jemi në një pikë dhe në një moment nga më emocionantet, edhe që ndihesh edhe bëhesh më krenar shqiptar kur jeni atë shesh dhe në atë vend dhe kur dëgjon himnin kombëtar dhe ngritjen e flamurit. Për rreth atij sheshi, për çdo ditë rreth 1 milion njerëz e vizitojnë atë shesh. Sheshin se është një nga qendrat më të rëndësishme të New Yorkut, është qendra Wall Street, është qendra tregtare. Dhe dashje pa dashje, çdo njeri që kalon në atë rrugë dhe është në atë moment i pranishëm në atë pjesë të qytetit ku ngrihet flamuri në shtizën e qytetit, dhe dëgjon himnin kombëtar dhe këndohet e vallëzohet shqip, flitet shqip, sheshi i New Yorkut flet shqip, është nga gjërat më emocionante dhe nga më të bukura që aty sheshi. Gjë më e bukur kur flamuri kuqezi valvitet në shtizën e qytetit, në shtizën e New Yorkut, në shtizën zyrtare të qytetit, ku qëndron flamuri amerikan, krah flamurit amerikan është dhe flamuri shqiptar. Pra, kjo ka qenë pjesa më emocionale, pjesa më e bukur dhe aty do të qëndroj ky flamur duke u valvitur për 5 ditë me radhë. Dhe ky flamur do të vështrohet aty rreth këtij parku që siç e theksova, që vizitohet nga rreth 1 milion njerëz në ditë e vizitojnë këtë shesh. Është statistikë e saktë kjo dhe është e përditshme në atë shesh. Do të vështrojnë, do të kthejnë syt tek ai flamur
që është ngjitur me flamurin amerikan, tek flamuri kuqezi me rastin që u ngrit sot me rastin e 28 nëntorit, 110 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Një krenari besoj për gjithë shqiptarët që ishin aty që përjetuan dhe atë moment me gëzim, me motive popullore, me valle, edhe me gjithë të aktivitete që ju keni zhvilluar ditën e sot me pikërisht në këtë shesh kaq të rëndësishëm të New Yorkut. Ashtu si që po shikoni edhe në përmjet videos, besoj, atmosfera është shkëlqyer, një atmosferë më krenare dhe më dinjitoze nuk ka pasur ndonjëherë në New Yorku. Të gjithë të pranishmit janë të ndjerë edhe më krenarë se janë shqiptarë. Dhe ajo që e bëri dhe më të bukur, ngritjen e flamurit në formën e një kori, të gjithë të pranishmit filluan dhe këndojnë himnin kombëtar shoqëruar me muzikën, me intonimin e himnit kombëtar që po ekzekutohej në momentin që po ngrihej flamuri. Kjo e bëri edhe më të bukur atë ngritjen e flamurit në këtë fest këtu në New York në 110 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Fakt emocione më të mëdha besoj teksa ju mungon edhe Adheu. Adheu, për atë moment unë mendoj se nuk i mungon asgjë, se shqiptarët e krijuan Adheun aty. Aty u krijua një Shqipëri e vogël. Në miniaturë ishte një Shqipëri aty. Ishte çdo gjë shqip dhe çdo gjë shqiptare. E qartë, një atmosferë vërtet e mrekullueshme. Unë falenderoj shumë për këtë komunikim dhe që na përcoll detajet e gjithë kësaj dite të rëndësishme, pikërisht zhvilluar në sheshet të rëndësishme të New Yorkut. Miropafshim.